Mbi 40 urdhër areste të lëshuar nga SPAK janë duke u zbatuar nga policia e shtetit në një operacion të gjërë të shtrirë në disa qytete të vendit. Më shumë informacione në lidhje me këtë na jep në komunikim të drejtë për drejtë nga prokuroria e posaçme gazetaria Blona Metushi. Blona, të përshëndes, çfarë dihet nga ky operacion? Anjola, operacioni cili nisi rreth orës 3:30 të mëngjesit të ditës së sotme ende vijon të zhvillohet nga ana e policisë së shtetit, e cila ka në dorë vendimet të gjykatës së posaçme për urdhra kontrolli në banesa dhe ambiente të ndryshme, si dhe për ekzekutimin e mbi 40 masave të sigurisë të lëshuara nga gjykata e posaçme me kërkesë të prokurorisë. Kjo fundit ka një hetim të regjistruar për akuzat e vrasjes, sigurimit të kushteve për vrasje dhe organizat kriminale dhe grup të strukturuar kriminal për të cilin pretendon se ka siguruar provat të cilat fillimisht janë marrë indicje nga zbardhja komunikimeve në rrjetin e enkriptuar Sky dhe EncroChat, të cilat mëtej janë kryqëzuar me të dhëna të cilat grupet hetimore kanë pasur për disa ngjarje kriminale në vendin tonë, të cilat nisin nga viti 2019 dhe për të cilat prokuroria posaçme thotë se ka arritur të identifikoj dhe siguroj prova për autorët e mundshëm. Operacioni u shtri në disa qytete të vendit, në krye qytet ku u shtruan disa kontrole dhe pati përpjekje për ekzekutimin e disa masave të sigurisë, ndërkohë gjithashtu në qytetin e Durrësit pati kontrole gjatë ditës së sotme dhe janë duke u vijuar nga ana e grupeve të policisë në qytetin e Shkodrës, në Lezhë, por edhe në Kurbin gjithashtu janë ushtruar kontrole nga ana e policisë së shtetit ku janë sekuestruar sende dhe materiale të tjera për të cilat do të ketë një vendim për akt ekspertime nga ana e prokurorisë së posaçme. Kjo e fundit ka lëshuar urdhër arreste sipas burimeve për një numër të lartë të personazheve të implikuar në botën e krimit prej vitesh, por edhe personazhe të tjerë të cilët kanë pasur lidhje me politikën, e nga ana tjetër burime gjithashtu konfirmojnë se këto hetime kanë treguar përfshirje edhe të punonjësve të policisë me aktivitet kriminal. Megjithatë, prokuroria e posaçme, për shkak se operacioni është ende në vijim, nuk ka dalë me një komunikim zyrtar në lidhje me akuzat e personat konkret të cilët janë vënë në masa sigurimi dhe pritet që në orët në vijim të ketë një komunikim të tillë nga ana e prokurorisë së posaçme ose gjatë ditës së shtunë. E qartë, Blona, faleminderit për raportimin.